Edhe pse skuadra e tij kishte probleme nga më të ndryshmet me ndeshjet e gjykuara me anshmëri, duke i penalizuar jo pak në fushën e lojës. Në takimet e zhvilluara në transfer tek Vllaznia B nuk kanë munguar edhe dhuna nga ekipet mikpritëse, apo ku futbollistët e Ervis Krajës kishin rreth një vit që nuk merrnin rrogat. Të tëra këto së bashku nuk e bën Krajën dhe skuadrën e tij të dorëzohen. Sezonin e këtij viti, ata ja arritën që në ndeshjen e fundit t'ia dalin të qëndrojnë në kategorinë e parë, duke marrë një fitore jo pak të mundimshme për të dhe ekipin në rezultatin përfundimtar 4-3 ndaj Orikumit. Ka pak ditë që tekniku shkodran provizorisht ka marrë edhe një tjetër detyrë shumë të vështirë, ato të trajnerit edhe të ekipit të parë të Vllaznisë, e cila mbeti pa kryesuesin e bankinës që pas ndeshjes ndaj Partizanit. Më shumë se e mundimshme, kjo detyrë ka ngarkesën e saj të madhe emocionale që bart nga ecuria e kuqebluve të ekipit të parë. Këtë sezon ka qenë për t'u harruar për të gjithë në Shkodër, si pasojë që në çdo takim të zhvilluar është ndjerë gjithmonë prezente rreziku i rënjes nga kategoria superiore. Por pavarësisht kësaj, Ervis Kraja nuk u spraps, por i vuri qëllim vetes të shpëtonte të dy Vllaznitë. Me ekipin B-ja doli, ndërkohë që me Vllaznin A kishte dy ndeshje, ku ato me Kuksin të zhvilluar të shtunën e kaluar u mbyll me fitoren e shkodranëve. Tashmë, Ervis Krajës i ka mbetur edhe ndeshja fundit e Superligës, ku Vllaznia do të udhëtojë drejt Korçës për të ndeshur me Skënderbeun, ku edhe atje do të synohet arritja e fitores në mënyrë që të sigurojnë edhe qëndrimin në këtë kategori. Në Shkodër, shpresohet shumë që të dalin edhe ndaj kryesuesve të tabelës së klasifikimit, ku tashmë ata prej disa javësh e kanë siguruar titullin kampion dhe mendohet që ndaj shkodranëve të jenë të pamotivuar. E nëse edhe në këtë sfidë të fundit, kuqeblut i arrin të marrin fitoren, atëherë trajneri Ervis Kraja mund të quhet fare mirë si trajneri unikal, si ndër të paktët që mund të jenë në Shqipëri.